dhe më tha, nuk më mbetet as një rrugë shpëtimi, se ma mbyllën derën. Ambasada sovjetike ma mbylli derën dhe Enver Hoxha, se kishte vajtur dhe të Enver Hoxha, duke dashur që të bisedoj me të, por ai kishte thënë, atje, në biro, të japësh llogari. Dhe kjo e kishte dëshpëruar shumë. Dhe me thënë që dhe Enver Hoxha ishte bashkuar me Jugoslavët dhe me Korçizozen. Dhe më tha, nuk më mbetet gjithë tjetër, veç se t'ja mbaj vetis. Unë qava. Atere a i erdi dhe më tha, mos, si e besove, ishte një shprejje. Dhe në të vërtet shkiptarët e thonë që jam bërt për të vërar vetin. Mirë po, pasi i kunakua dhe duke menduar gjithë ato që më kishte thënë asaj pas dite, unë fillova të shketsohet. Dhe vendosa që të shkoj të Fiqreti, se ajo ishte antare e komisionit planit, që ishte në shpi apo jo. Që me qofë se Fiqreti do ishte në shpi, të kërkoja ndihmën e asaj, duke i thënë për këtë tragedi të Nakos. Fiqreti në të vërtet e gjeta, dhe kjo më alarmoj më shumë. Dhe kur Fiqreti iku në komision të planit, për të kërkuar Nakon, unë qëndrova në shpinë e Mehmetit. Dhe Fiqreti lajmëroj që Nakua ka vrarë veten dhe kanë çuar në spital. Edhe unë isha nga shpia e Mehmetit direkt për në spital. Dhe?